Mirdita edhe një herë ne u rikthyem në transmetim të drejtë për drejtë, ora është 14 në këtë edicion do të ndiqni. Jepet lamtumira e fundit Zarifa Hasanaj, nëntetare e cila ra në krye të detyrës. Ajo do të prehet pranë monumentit të Nëna Shqipëri si dëshmorja më e re e dheut, vendi në ditëzie kombëtare. Protesta është demokratike, por e paligjshme nëse ushtrohen akte të dhunshme dhe dëmtohet prona. Kjo është thirrja e ambasadës amerikane për protestën e nesërme të opozitës. Mos e njollosni me dhunë, apelon ajo. 300 të rinj të Partisë Popullore Europiane u ftuan nga kreu i Partisë Demokratike që të marrin pjesë nesër në protestë. Bashkë me ta, Glauk, djali i Sokolov-Dashit, dha mesazhin e parë në krah të Bashkës. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i kërkon shpërsim të kodit penal për ata që përfshihen në vepra penale si trafikim të fëmijëve, lojrave të fatit apo armbajtje pa leje. Miliarderi Jeff Bezos bëhet gati të pushtojë hënën. Themeluesi i Amazon ka prezantuar anjen kozmike Blue Moon që synon të çojë pajisje dhe njerëz në satelitin natyror të tokës brenda 2024-s. Është koha të rikthehemi në hënë, por këtë herë për të qëndruar, tha Bezos. Chelsea dhe Arsenal janë finalistët e Europa League për këtë edicion. Kualifikimi i tyre vendos një rekord historik të Anglisë së bashku me finalen e Champions. Ajo ka 4 skuadra që luajnë për 2 trofet më të rëndësishëm për klubet në kontinent. Do të vijojmë me informacionet e përgatitura për këtë edicion. Familjar të afër me miq, personalitetet të larta shtetërore zhvilluan homazhe në nder të nëntetares Zarife Hasani, e cila humbi jetën në Letoni gjatë një misioni ushtarak. Familjarët ishin të parë të cilët nderuan për herë të fundit dëshmoren e dheut. E pas tyre zhvilluan homazhe presidenti i Republikës, kryetari i Kuvendit, kryeministri Rama, ministri i Mbrojtjes Xhaçka, kryetari i Partisë Demokratike Basha. Pas ceremonisë, trupi i pajeti nëntetares Hasanaj lëvizi sipas ceremonialit ushtarak përgjatë bulevardit të dëshmorët e kombit, ku u dërgua pranë dëshmorëve të forcave të armatosura pranë monumentit Nëna Shqipëri. Me ceremonial shtetëror u zhvillua edhe ceremonia e varimit në varrezat e dëshmorëve, ku sipas protokollit ju dha lamtumira e fundit të dëshmores më të re të atë dheut. Dita e sotme u shpall ditëzie kombëtare në nder të nëntetares Hasanaj, e cila ka ndëruar jetë në 6 maj gjatë misionit të saj në Letoni për shkak të shpërthimit të një mine. Në këtë ngjarje mbetën të plagosur edhe 2 ushtarak të tjerë. Një ditë para protestës së 4 kombëtare të opozitës, ambasada amerikane në Tiranë ka bërë thirrje për distancim nga dhuna. E drejta për të përfshirë në protesta paqësore është një drejtë themelore demokratike. Për gjatë muajve të fundit, pjesa më e madhe e pjesëmarrësve kanë ushtruar të drejtën e tyre për të protestuar paqësisht. Megjithatë, në çastin kur një protestë paqësore njolloset nga një akt të dhune, qoftë edhe nga një individ, qëllimi demokratik i protestës kompromentohet, thot ambasada amerikane. Sipas saj është e paligjshme dhe jo demokratike që të kryesh akte dhune duke përfshirë edhe shkatërimin e pronës. Ju bëjmë thirrje të gjithë personave të përfshirë në protestën e së shtunës që të refuzojnë dhunën për të siguruar një protestë paqësore dhe konstruktive, thuhet në mesazhin e ambasadës amerikane. E kreu demokrat Basha ftoi të majtet të djathtë në protestën që do të mbahet nesër nga opozita, duke deklaruar se betejë që ka nisur prej shkurtit është një betejë për Shqipërinë europiane. Në takimin me 300 të rinj të Forumit Rinor të Partisë Popullore Europiane, në krah të Bashës ishte dhe djali i ndjerit Sokolov-Dashi. Zoti kryetar dashur Vigjilio, një ditë para protestës së 4 kombëtare të opozitës së bashkuar, ftesa e Lulzim Bashës është që në shesh të jenë edhe të majtët. lëvizja jon, protesta jon, bëhet për të kthyer themelet e bashkëjetesës demokratike. Të gjithë shqiptarët, nga Tirana dhe gjithë Shqipëria, të djathtë të majt të bashkuar në protestën e ditës së shtunë,
Dhe zoti Në takimin me 300 të rinj të Forumit Rinor të Partisë Popullore Europiane, Basha tha se betejë e opozitës është për Shqipërinë drejt Europës, rrugën e së cilës po e pengon qeveria aktuale. Misioni im, i dashur Virgjilio, misioni i leadershipit aktual të Partisë Demokratike është të shtrojë rrugën që Shqipëria Europiane të qeveriset dhe të jetë në duart e rinisë shqiptare. Në kulmin e aksionit opozitar të motivuar në objektivin kryesor për mbajtjen e zgjedhjeve të lira e të ndershme, në skenë bashkë me demokratët ka nisur të shfaqet Glauk, djali i Sokolol Dashit, i cili dha mesazhin e parë për rinisë shqiptare. Shqiptarët nuk janë të këqinj, shqiptarët janë të mirë, po është mirë në mos më të mirë se europianët. Opozita e bashkuar do të jetë të shtunën në orën 18:30 në protestë përpara kryeministrisë, protestë e cila pritet të zgjas rreth 3 orë. Kalojmë në Shkodër, student të Universitetit Luigi Gurakuqi hodhë mboj të zezë në kokë rektorit të Universitetit Adem Bekteshi. E këto janë që po ndjekim pamjet ku një prej studentëve i hedh bojën në kokë rektorit. Incidenti ka ndodhur gjatë mbledhjes së Këshillit të Etikës së Rektoratit, ku ishte parashikuar marrja e masave disiplinore për disa studentë që disa javë më parë, më konkretisht në datën 3 prill, thyen derën e Fakultetit të Ri të Juridikut të këtij universiteti. Gjatë kësaj mbledhjeje një nga studentët e vitit të tretë i ka hedhur bojë të zezë rektorit Bekteshi në shenjë proteste. Në Vlorë, një atentat me armë është shënuar paraditën e kësaj të premteje në zonën e Lungomares nga të shtënat me breshëri të një arme automatike. Raportohet se ka mbetur i plagosur një person i cili ka marrë një plumb në këmbë. Pas ndihmës së parë mjekësore në spitalin e qytetit, mësohet se i plagosuri është jashtë rrezikut për jetën. Policia ka shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes dhe ka rrethuar skenën e krimit, ndërsa dyshohet se i plagosuri mund të jetë një kalimtar i rastësishëm dhe se atentati ishte për një tjetër person të pa identifikuar ende. Pas së kësaj ngjarjeje është gjetur një makinë e djegur në fshatin Babic, që dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët. E këto janë edhe pamjet e marra nga vendngjarja vetëm pak minuta pas atentatit. Një tjetër rast grabitjeje është shënuar në orët e para të kësaj dite në qytetin e Librazhdit. Personat pa identifikuar kanë hyrë në banesën e mjekut kujtim Ibrahimi dhe pasi janë përleshur me të, dyshohet se kanë marrë një shumë mbi 1 milion lekë të reja në harkun kohor të 2 ditëve. Kjo është edhe grabitja e tretë e cila shënohet në qarqet Korçë dhe Elbasan. Grabitësit e banesave kanë goditur sërish kësaj radhe në qytetin e Librazhdit. Në lagje numër 1 të këtij qyteti, persona ende të pa identifikuar gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të premte, kanë grabitur me dhunë në banesën e mjekut ginekolog Kujtim Ibrahimi. Në momentin e grabitjes, mjeku ishte në banesë së bashku me bashkëshorten dhe madje është konfliktuar me grabitësit, të cilët kanë ushtruar dhunë ndaj çiftit që u përpoqën të bënin rezistencë. Nga të dhënat e para dyshohet se grabitësit mund të kenë marrë një shumë mbi 1 milion lekë të reja në banesën e mjekut dhe janë larguar. Ndërkohë policia ka shkuar në vendngjarje dhe ka nisur hetimet, duke marrë gjurmët e gishtave në banesë si dhe dëshminë e çiftit Albrahimi. Rastet e grabitjeve të banesave janë bërë tashmë një shqetësim serioz, pasi në 2 ditë janë shënuar 3 raste të tilla, po në qarkun e Elbasanit në qytetin e Peqinit, persona të pa identifikuar kanë grabitur banesën e një të moshuari, duke përdorur lëndë kimike sprutësuese, e cila paralizon njerëzit dhe i bën të pavetëdijshëm. Policia dyshon se kjo grabitje është kryer nga një çift që futet në banesa me kërkesën e kryerjes së nevojave personale të një gruaje. Ndërsa më herët një grabitje u shënua edhe në banesën e një biznesmeni në Çiflik të Korçës, ku persona të pa identifikuar grabitën rreth 160.000 lekë të reja dhe një sasi të vogël valute europiane. Për asnjë nga këto raste, policia nuk ka mundur të identifikojë personat e dyshuar dhe aq më pak të ndalojë ndonjë prej tyre. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka zhvilluar një komunikim publik lidhur me ndryshime në kodin penal. Ndryshime duhet të vinë për rendin dhe qetësinë publike, trafikimin njerëzor, lërat e fatit e të tjerë, ka deklaruar ministri. Së pari është mbrojtja e punonjësve të policisë së shtetit apo e funksionarëve të tjerë publik nga dhuna. Një aspekt tjetër ka të bëjë me rendin dhe qetësinë publike, kryesisht me mbrojtjen nga zhurmat. Një çështje e tretë është ajo që ka të bëjë me lorët e fatit. Pastaj e renditur thjesht jo për rëndësinë e saj, po thjesht i vjen radha tani. Është çështje që ka të bëjë me përdorimin e armëve
dhe lëndëve plasëve pa leje të organeve përkatëse shtetërore. Një çështje tjetër e parafundit është ajo që ka të bëjë me pengimin e mjeteve qarkullimit rrugor, pra me bllokimin dhe pengimin e qarkullimit rrugor në tërësi, dhe së fundi, ndonë se nuk është e parashikuar materiale që është shpërndarë sot, është ajo që ka të bëjë me luftën kundër trafikimit personave me fokus fëmijët. Disa prej ndryshimeve që propozohen nuk parashikohen fare në kodin e sotëm penal, ose disa tjera janë ndërhyrje për të përshtatur masën e shkeljeve penale me masën e dënimit, për arsye se konstatohet që masa e dënimit në disa raste është e papërshtatshme, por ajo që vjen re më shumë është marshi i masës dënimit që fillon nga 0 dhe shkon deri në një nivel shumë të lartë. Dhe kjo e bën pastaj edhe gjatë procesit hetimit apo procesit penal e bën të vështirë, nganjëherë krijon edhe mundësi dhe hapësira për gjykime apo edhe masa penale të papërshtatshme. Liderët e Bashkimit Evropian u takuan në Rumani për samitin informal për të treguar unitet. Presidenti francez Macron ka kritikuar Brukselin duke thënë se nuk ka zgjedhur drejtuesit më të mirë të mundshëm. Kritika për bllokun pati edhe presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk. Liderët e Bashkimit Evropian u takuan në Rumani në samitin informal. Përfaqësuesit e shteteve pozuan të buzëqeshur dhe treguan unitet në fotografin familjare. Liderët diskutuan kryesisht çështjet më të rëndësishme të bllokut, por edhe për të ardhmen. Presidenti francez Emmanuel Macron, i cili është promotori kryesor i reformimit të Unionit, nuk i fshehu pakënaqësitë e tij për disa drejtues të BE-s. Ne duhet të shmangim një situatë ku ne zgjedhim jo kandidatin më të mirë, siç ka ndodhur në disa raste. Ne duhet të zgjedhim kandidatët më të mirë të mundshëm për një projekt evropian të fuqishëm dhe ambicioz. Kjo është ajo që do të bëjmë së bashku. Do të veproj që të kemi lider të fuqishëm dhe sa më të pastër. Ndërsa Merkel u përqendrua tek zgjedhjet evropiane. Mbështes Manfred Weber, thjesht për ta qartësuar, jam antare e Partisë Popullore Europiane dhe ne jemi dakordsuar për një proces të qartë. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk zgjodhi të kritikonte disa prej shteteve antare. Nuk ka Europë pas sundimin e ligjit, kjo jo për shkak të ndonjë ideologjie apo doktrine, por për ekzistencën e Europës si entitet politik. Ndër të tjera, liderët diskutuan edhe për një sër çështjesh të rëndësishme si emigracioni, Brexit, ndryshimet klimatike dhe tregtia. Përshkallëzohet lufta tregtare mes dy ekonomive më të mëdha në botë. Shtetet e Bashkuara kanë rritur ndjeshëm tarifat ndaj produkteve kineze me vlerë prej $200 miliardë. Nga krau tjetër, Pekini zotohet se do kundërpërgjigjet. Shtetet e Bashkuara rritën tarifat ndaj produkteve kineze me vlerë prej $200 miliardë në një përshkallëzim të ndjeshëm të luftës tregtare mes dy vendeve. Tarifat e reja prej 25% nga 10 që ishin më herët hynë në fuqi në mesnatë, i menjëhershëm reagimi i Pekinit që zotohet për kundërpërgjigje. Kina shpreh keqardhjen e thellë për këtë lëvizje dhe do të duhet të marrin masat e nevojshme. Ne shpresojmë që Shtetet e Bashkuara do të bashkohen përpjekjeve tona për të zgjidhur problemet ekzistuese përmes bashkëpunimit dhe konsultimeve. Tarifat e reja hynë në fuqi ndërsa zyrtarë të lartë nga të dyja palët po përpiqen të shpëtojnë marrëveshjen tregtare në Washington. Kryenegociatori i delegacionit kinez Liu He tha pas bisedimeve të sejntës se rritja e tarifave nuk do të zgjidhë asgjë. Ne duam sinqerisht që të zgjidhim marrëveshjet dhe dallimet me të cilat po përballemi. Mendoj se ka ende shpresë. Lufta tregtare mes dy superfuqive ka ndikuar ndjeshëm në ekonominë globale, duke krijuar pasiguri për bizneset dhe konsumatorët. Situata mund të bëhet edhe më e rëndë, ndërsa Trump ka paralajmëruar të aplikojë tarifa prej 25% edhe ndaj produkteve të tjera kineze me vlerë prej $325 miliardë. Njerëzit do të shkojnë në hënë brenda vitit 2024. Miliarderi Jeff Bezos ka prezantuar një projekt ambicioz dhe një superanije kozmike. Misioni e synon që të ulet në pjesën jugore të hënës dhe të shfrytëzojë akullin i cili gjendet atje. Njerëz dhe pajisje në hënë deri në vitin 2024.
Është ky projekti ambicioz i prezantuar nga miliarderi Jeff Bezos, i cili zbuloi dhe një superanie kozmike. Mjeti hapësinor i quajtur Blue Moon do të transportojë instrumente shkencore, satelite dhe sonda. Gjithashtu është pajisur me një motor shumë të fuqishëm. Është koha për të rikthyer në hënë, por këtë radhë për të qëndruar. Bezos prezantoi dhe synimet e eksplorimit të tij në hënë në qendrën e konventës së Washingtonit, ndaj një audience e cila konsistonte në klient potencial të projektit dhe zyrtar nga NASA. Një ndër synimet e projektit Blue Moon është që anija kozmike të ulët në polin jugor të hënës, ku janë gjetur depozita akulli. Na është dhënë një dhuratë, ky trup qiellor i quajtur hënë. Ne kemi mësuar shumë për hënën që nuk i dinin në kohën e Apollos apo përpara 20 viteve. Një nga zbulimet më të rëndësishme është se atje ka ujë, që është në formën e akullit. Kjo gjendet në gropat e hënës dhe uji është një burim me shumë vlerë. Mund të përdorim elektroliza për ta rikthyer ujin në hidrogjen dhe oksigjen. Një tjetër arsye pse hëna është një dhuratë është se gjendet vetëm 3 ditë larg. Në muajin mars, administrata amerikane njoftoi se synon rikthimin e astronautëve në hënë deri në fund të vitit 2024. Megjithatë, bashkëpunimi mes presidentit Donald Trump dhe miliarderit Bezos shikohet me skepticizëm për shkak të përplasjeve të tyre të vazhdueshme. Kemi kaluar të sporti, finalja Europa League për këtë edicion do të luhet mes Chelsea dhe Arsenalit. Blut janë kualifikuar me rezultatin 5-4 me penalti për balla Eintrachtit. Koha e rregullt dhe shtesat kanë përfunduar në barazim 1-1. Në ekzekutimin e penaltive, portieri Kepa ishte vendimtar me 2 pritje, ndërsa Hazard ka realizuar golin që i dhuroi Chelsea finalen. Në ndeshjen tjetër, Arsenali ka fituar përsëri me Valencian. Në sfida në Mestalla ka përfunduar 4-2 për top 100 me Aubameyang që ka realizuar 3 gola. Londra është kryeqyteti i futbollit evropian në këtë edicion. Veç Liverpool, skuadrës e cila ka siguruar e para biletën në finalen e Champions. 3 ekipet e tjera janë nga kryeqyteti anglez. Bëhet fjalë për Tottenham, për Arsenal dhe për Chelsea. Në Champions, derbi anglez në finale kthehet për herë të parë prej 2008-s pas sfidës Manchester-Chelsea. Në Europa League është hera e 10 që përballen 2 skuadra nga i njëjti shtet në finale, por e para ku derbi do të luhet mes skuadrave të njëjtit qytet. Gjithçka gati te Partizani për festën e titullit, pas 26 vite shpritja ka ardhur në orët e fundit, të kuqt kanë shansin që të kurorëzohen kampion prej derbit që do të luhet ditën e diel me Tiranën. Një fitore përballë rivalëve të përjetshëm do të niste zyrtarisht festën e me këtë arsye. Për këtë arsye tifozët janë angazhuar në mbështetjet e ekipit me stadiumin i cili pritet të jetë i mbushur me kapacitet të plot. Klubi i kuq ka njoftuar se prej interesimit të madh, biletat po shiten me ritme të jashtë parashikimeve. Në tribunën kryesore nuk ka më asnjë vend të disponueshëm, ndërsa drejt shitjes së plot janë edhe tribunat e tjera. Të dielën të gjithë pritet të jenë në stadium sepse rikthimit e titullit duke fituar derbin me Tiranën është ëndra e të gjithë tifozëve të Partizanit. Ne kthehemi të flasim sërish për politik. Socialistët pritet që sot të përcaktojnë edhe kandidatët për 61 bashkitë e vendit, e për këtë kryeministri Rama do të thras në takime të veçanta drejtuesit politik të secilit qark. Në secilin prej këtyre takimeve është bërë me dije se prezent do të jenë edhe Gramoz Ruçi dhe Taulant Balla. Ne do të kemi një komunikim të drejt për drejt Marcela Karapançon për t'u informuar me detaje mbi këto takime të pritshme që nisin në orën 3. Atëherë Marcela, gjatë ditëve të fundit kanë qenë jo të pak të emrat që janë në thuajse të zyrtarizuar për garën e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Ke mësuar për kandidatët që vinë sot si propozimet e reja? Kryeministri dhe njëherë si kryesocialisti Edi Rama duket se ka dashur që të mbajë sa më diskrete listën e formacionit të Selis Ros që do të çojë kandidatët për kryebashkiak në zgjedhjet 30 qershorit duke thirrur takimin dhe duke zhvendosur atë nga kryesia e Selis Ros pra në PS këtu në kryeministri për të pasur takimet ku do të jetë i pranishëm zoti Ruçi dhe zoti Balla për secilin takim me delegatët. Të paktën ne kemi nxjerrë për gjatë gjithë kësaj kohe disa prej kandidatëve të mundshëm, ndërsa sot kemi
mësuar se lista ka lëvizur dhe sidomos pjesa e qarkut të Dibrës që ka pasur një mungesë dhe një padakurtësi nëse mund ta themi të tillë për sa i përket emrave. Të paktën deri në këto momente janë përqendër qarku në Dibër, ne kemi mësuar se po përfliten deri më tani 2 kandidatura. Bëhet fjalë për Dionis Imerajn, i cili ka qenë drejtori i tatimeve në këtë qytet, ndërkohë së fundmi është përfolur edhe emri i Reme Lales, deputete që dal nga listat e PD-s në parlament. Janë të 2 kandidatë të mundshëm, të cilët mund të zgjidhen në takimin e sotëm. Megjithatë, pjesa finale do të jepet kryesocialistit dhe kryesisë përgjatë ditës së nesërme. Nga ana tjetër, një tjetër qark që ka mbetur ende enigm bëhet fjalë për Durrësin Viol, kur kemi pasur përgjatë gjithë kësaj kohe emrin e Spartak Kovacit si një kandidaturë e mundshme, por ditët e fundit përflitet një tjetër emër dhe kushti i zotit Rama për këtë qark ka qenë që të jetë një grua në krye të bashkisë së Durrësit dhe emri më i përfolur deri më tani është ai Valbona Sakos, që është edhe një herazi drejtoreshe e tatimeve në qytetin e Durrësit. Emra të tjerë sigurisht janë duke u lakuar, mbeten edhe disa në qytete të papërcaktuar, kryesisht të bashki të vogla, por të paktën në Selin Ros flitet se në kushtet kur në 30 qershor opozita, pra Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk do të hyjnë në zgjedhje për shkak të përfundimit të afateve dhe ata nuk janë regjistruar, pritet që të ketë më shumë emra grash të cilët mund të jenë në krye të bashkive, sidomos ato që janë bashki edhe më të vogla. Megjithatë, lista pritet të konfirmohet sot për delegatët në 12 qarqet dhe të zyrtarizohet nesër. Pra nesër pritet të jetë përfundimtare pra lista e kandidatëve për bashkit. Që për orës 9 të mëngjesit, në Selin Roz, pritet të jetë një zyrtarizim dhe do t'jepet dora e fundit listës së Selis Roz për të nxjerrë edhe lojtarët që do t'jenë për bashkit në 61 bashkit e vendit për krye bashkiak. Ne kemi mësuar gjithashtu Viol se pritet që disa bashkit të vogla, sidomos ato që kanë bënë minoritete, socialistët do të bashkëpunojnë edhe me aleatët për t'i dhënë atyre mundësinë për të nxjerrë emra në bashkëpunim me aleatët dhe aleancën për Shqipërinë Europiane të regjistruar tashmë prej ditësh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pritet që nesër përmes zonjës Piropali ose sekretarit përgjithshëm zotit Tauland Balla të Partisë Socialiste të bëhet publike edhe lista e plot me formacionin e 61 kandidatëve për bashkit në zgjedhjet e 30 qershorit. Të falenderoj, ne ishim me Marcela Karapanço në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Sa që kemi ardhur në fund të këtij edicioni dhe një herë kujtojmë titujt kryesor. Jepet lëmtumira e fundit Zarifa Hasanaj, 98-res e cila ra në krye të detyrës. Ajo do të prehet pranë barezave të dëshmorëve, si dëshmorja më e re e dheut, vendi në ditëzie kombëtare. Protesta është demokratike, por e paligjshme nëse ushtrohen akte të dhunshme dhe dëmtohet prona. Kjo është thirrja e ambasadës së Shteteve të Bashkuara për protestën e nesërme të opozitës. Mos e njollosni me dhunë, apelon ajo. 300 të rinj të Partisë Popullore Europiane u ftuan nga kreu i PD-s që të marrin pjesë nesër në protest. Bashkë me ta, Glauk, djali Sokol Oldashit, dha mesazhin e parë me krah të Lulzim Bashës. Ministri Brendshëm Lesha i kërkon shpërsim të kodit penal për ata që përfshihen në vepra penale si trafikimi i fëmijëve, lojrave të fatit apo armbajtjes pa leje. Miliarderi Jeff Bezos bëhet gati të pushtojë hënën. Themeluesi Amazon ka prezantuar anijën kozmike Blue Moon, e cila synon të çojë pajisje edhe njerëz në satelitin natyror të Tokës brenda 2024-s. Është koha të rikthehemi në hënë, por këtë herë për të qëndruar, tha Bezos. Chelsea dhe Arsenali janë finalistët e Europa League për këtë edicion. Kualifikimi i tyre vendosin rekord historik të Anglisë. Së bashku me finalen e Champions, ajo ka 4 skuadra të cilat luajnë për 2 trofet më të rëndësishëm për klubet në kontinent. Të tjera informacione i gjeni edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit.
Unë jam Bjell Gjafa e ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.